Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejt për drejt argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Viti 2018 u vlerësuan nga politikëbërja vendase, por edhe nga jo ndërkombëtare, si një vit shprese për zgjidhjen e kontestit shumëvjeçar për emrin midis Maqedonisë dhe Greqisë. Si kur më parë, nga Shkupi dhe Athina, jepen sinjale pozitive për arritjen e një kompromisi të pranueshëm për të dyja palët, e që çdo moment për Maqedoninë do të thotë një hapërim i sigurt drejt antarësimit në strukturat euroatlantike. Por, krahas pritshmërisë pozitive, procesi i negociatave për çështjen e emrit nuk është aspak i lehtë. Në panelin e argumentit, sonte i ftuari im është Mersel Bilalli, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe një herësh këshilltar në kabinetin e kryeministrit Zoran Zaev. Zoti Mersel, mirë se erdhët në argument. Mirë gjetë. Pas një pauze 3 vjeçare, nesër në New York rifillojnë bisedimet për çështjen e emrit me ndërmjetësim të OKB-s dhe takimi së mërkurës nga shumë kush është vlerësuar si historik për shkak se thuhet se në këtë takim do të vijnë edhe themelet për zgjidhjen përfundimtare të çështjes së emrit. Cili është vlerësimi juaj, zoti Mersel? Mendoj se pra situata gjendje e përgjithshme meriton një analizë më të thellë dhe mandej mund finalizojmë marrëveshjen eventuale e cila ka shanse reale të ndodhë. Pra sigur bashkësia ndërkombëtare një kohë të caktuar, bile kisha tha një dekadë, e humbi interesin sa i përket Ballkanit, veçanërisht Ballkanit perëndimor. Dhe u pasi ajo ka çmimin e vet, pra. Ai mos angazhim pra i bashkisë ndërkombëtare duke u fokusuar në probleme tjera siç janë India, Kina, Indokina, probleme me Korenë Veriore dhe shumë segmente tjera, veçanërisht amerikanë, pra duke se u ju dha shans pra Rusisë që atë teren të zbrazu të plëson. Kështu që me rjetën e vete, pra praktikisht rusët ishin një jashtëzakonisht prezent viteve të shkuara dhe ajo ishte një alarm serios pra që diçka duhet bërë. Në kuadër të saj që potencova, duhet them edhe ajo që ndodhi në Maqedoni pra për disa muaj përpara ishte rjedhe pak a shumë një politike, një strategji e ruse e cila dëshiron të dominon këtë pjesë në aspiratat shekullore të asaj që del në detat e jugut dhe të kontrollon Ballkanin si linjë shumë e rëndësishme mes Europës qendrore perëndimore dhe Azisë, lindjes afërme, lindjes mesme dhe Afrikës. Kështu që praktikisht kjo një çelës, një tranzit të jetë i rëndësishme dhe jo rastësisht tash kemi një koalicion pra shumë të hapët mes udhëzësisë së Rusisë dhe Turqisë, e cila është drejt për drejt e lidhur përmes gasilëve. Pra, në rivalitetin mes të rjedhës jugore, pra, dhe një projekti tjetër i cili kishë për kraje perëndimore, pra, rjedhë jugore flasë për disa vite më para, si kur fill nga Unioni Europian dhe Shtetet e Bashkuat Amerikës, si kur pat një pajtim të heshtur që mund të ndërtohet. Por, rasti Ukrajinës, pra, gjithçka ktheu mbrapsht dhe ai projekt dështoi. Tani kemi një projekt i ri, i cili është jashtëzakonisht ekspansionist, është rjedha turke, pa rjedha jugore është dhe rjedha turke janë vetëm sinonime të ndryshimit të emri, po kur gjo në përmbajtje, në basi fjala është për një gigant rusi që është Gazpromi, cilin pronsi dominante është shtetit Rusis dhe është një faktor jo vetëm energetik, po shumë i fuqishëm edhe politik, geopolitik dhe kurzus politik, qoftë rajonal ose i Europës. Pra, mendoj se ai projekt dikund 8-9% mund ta furnizon Europën me gaz, që në kushtet të një acarimi politik, pra të një mbyllje së ventileve të tillë, do të ishte një kuzim shumë serios. Pra, politikisht, një segment i dyti, pra,
sinimi permanent i Rusisë që del në detet e jugut është shumë shekullor dhe ai vazhdon të jetë prezant, është natyror, ku gjë ato drejta janë legjitime të shteteve, të pretendojnë atë, por ajo është legjitime edhe shteteve tjera, të cilëve nuk konvenon një dalje e tillë në det. Kështu që Ballkani perëndimor për një herë pra u bë qendër e vëmendjes, jo vetëm të Unionit Evropian, por edhe Shteteve Bashkuara të Amerikës. Pra dhe për të bisedu, tash kthehemi në pyetjen tuaj, për dinamikën, mënyrën, formën e zgjidhjes problemit, duke përfshirë edhe çështjen e emrit që e kemi me Greqinë, pra është drejt për drejt e lidhur në këtë konstelacion të interesave, geopolitike të fuqive të mëdha, pra rend par Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian më një anë dhe Rusisë dhe ndonjë partneri eventual, nuk deshet të potencial që mund tjetë edhe Turqia. Pra, dinamika, forma, mënyra e zgjidhjes të problemit është drejt për drejt pra i lidhur nga interesat e faktorëve ndërkombëtar. Fundi shtetet e vogla pra janë të detyruara që interesat e veta nacionale ti definojnë mënyrë originale, por gjithër të rireshtuara pas ndonjë fuqie relevante, për ndryshe pra ato nuk mund t'jenë, jo që nuk mund t'jenë faktor relevant, bile nuk mund t'jenë as faktor relevant, por mund t'jetë në pyetje edhe ekzistenca e tyre si shtetë. Pra, Maqedonia, Greqia, tu një faktore cila, pra, pas bankrotit financiar, ose bankrotit faktik, jo formal, është detyruar pra që pak a shumë bën një lëvizje, si që dyjet pra burimisht, kjo qeveri e tanishme greke, tre vite për para ka pas afërsit jashtëzakonshme me Rusi, me pak a shumë marrëdhënie restriktive me Perëndimin, por financat e bën vete, fundi-fundit mund ta kenë zemër në mos, por financat janë në Bruxelles apo në Washington, kështu që jeni detyruar që të bëni një kthim për serios të politikës gjenerale, kështu që Greqia donë të praktisht amnestohet nga jo fajsi se gjatë ko blokoj Maqedoninë, kështu që nuk dëmtoj vetëm Maqedoninë, për e dëmtoj rajonin, pra çështja e Maqedonisë është vetëm një segment, mos harrojmë se rajoni ka edhe një Serbi e cila naturalisht pra pretendon të jetë shpirtnish pjesë e Rusisë, por materialisht pretendon të jetë në Perëndim. Një analizë ishte interesante dikund 4 muaj apo 5 muaj përpara që një organizatë qeveritare gjermane kishte bërë se përket opinionit në Serbi dhe derse për krani pra shpirtnisht Rusin, apo për krani Unionin Evropian. 68% pra thuin se Rusi, 22% Unioni Evropian dhe një pjesë e vogël cilët nuk janë të interesuar për gjithë, që është një pra një shifër jashtëzakonisht e lartë. Por pyetjen e dytë, kur të pyetni se ku dëshirojnë të jetojnë, dëshirojnë të jetojnë në Rusi, apo të jetojnë në Britaninë e Madhe, Belgjikë, apo Hollandë, ndodhe kundërta. Pra, kjo është materiale ndaj asaj shpirtërore. Ta interesi i përgjithshëm jeta, standardi e bën veten, kështu që kemi një disproporcion të opinionit publik në çështje të ndryshme, orientohet ndryshëm. Dhe ajo është një realitet që është vetëdijshëm edhe Moskva, edhe Washingtoni, edhe Brukseli, por ajo që ndodh, përsëri ta përfundoj pyetjen, Maqedoni, pra është pak a shumë sinjal serios se çka duhet ndodhë në të ardhme në afërt, në Bosnjë e Hercegovinë, në Kosovë, dhe veçanërisht në Serbi. Zoti Mercel, këto që përmendët faktorët në veçanti geopolitik, por edhe ndrimi i qeverisë në Greqi, kanë dhënë atë suportin për të u avansuar apo intensifikuar përpjekjet për gjetjen e një zgjidhje, por sa ka ndikuar edhe ndryshimi i pushtetit këtu në vend, ndrimi i pushtetit në intensifikimin e bisedimeve apo gatishmërin për zgjidhjen përfundimtare të kësaj çështje? Pushteti i kaluar pa me mjeshtri bënte skivime zgjidhjes së kësaj çështje në fillim, mandej duke se informatat më të reja dalin se tre vitet e fundit ka pasur as pak interesim të zgjidhje. Bile nuk ka dashur edhe ta zgjidh. Pra jo që s'ka pas interesim, por ka pengu që
bëhet zgjidhja, sepse kanë depërtuar struktura të tjera, të cilët gjatë kohën që si kujtohet me deklarata pak shumë një, sikur pak të turshëm, mandej gjysmë të hapur, mandej të hapura, se Maqedonia mund kërkon në alternativë proceseve eurointegruese. Pra, tre vite fundi filloj dhe publikisht thua se ne nuk është thamë që si shtetë shkojmë në gjemi andare NATO, apo e Unionit Europian, por mund gjemi një alternativ tjetër. E mund supozëm cile ishe alternativ që ndikoj dukshëm në opinionin publik të mere orientim tjetër. Pra duke satanizu proceset eurointegruese për mes analizave, analist dhe e zdi shka pra cilët dilnin publikisht se Unioni Europian dhe Shërbim Bashkuat Amerikës nuk janë parimore, nuk janë fersa i përket Maqedonis dhe imponin një shka që asë një shtetin bot nuk është imponu. Dhe gjithë kjo pra ndryshote mendimin publik, pa bëjë një analizë thukë dhe të shofin se rafërsisht gjitha shtetet kanë probleme caktuara me fqit, apo me fqit më të afër, apo më të largët, apo me tjerë, pra gjitha kanë probleme seriozë, ja, më fqinësin tonë, të për afër, për shumë, Slovenia dhe Kroacia kanë probleme me detin teritorial dhe për kundër marveshjes arbitrajit, Kroacia a shprej se nuk dëshiron ta respektojnë mendimin e arbitrajit, o vendimin e arbitrajit, se pas ka pas gjoja korupcione, kështu me radhë, dhe tash rritet presioni Unionit Europian drejtim të asaj se bazë drejtës ndërkombëtare, pra në qose pranonin që arbitrajit u asë gjithë promenit, jeni të obliguar, pra njëtën ta pranoj, për ndeshe shkeli drejtë ndërkombëtare. Shqipëria po është me Greqin ka problem me detin territorial, një pjesë. Po, mos të harrojmë edhe Kosovën dhe Malin e zi për demarkacionin. A, është Kosova dhe Malin e demarkacioni. Kosova problemi me bragjikata speciale. Serbia ka problemet e veçanta është detyruar, pra pa ka shumë të ta pranon realitetin e pavarësisë Kosovën, cilën është me mbështri, duke ecur hap pas hapi, dhe duke përgatitur në opinionin se realisht Kosova është një shtet tjetër. Kështu që nuk mund ne të mendojmë se qielli bjen vetëm mbi Maqedoni, rënohet dhe është duke na ndodh një tragjedi. Jo, realisht bashkia ndërkombëtare funksionon me ligjet e veta, pra me parimet e veta dhe kur gjë nuk është parajs, gjë është problem. Politikanët janë që të zgjidhin problem, jo të dramatizojnë. Pra ishu dhe si atë që e mbyllën tuaj, ishu dhe si atë duke si dramatizohet problemet, duke satanizu pra perëndimin edhe proceset euro integruese dhe sikur depërtuam pra forma ndryshme të lindjes, të cilës shpresoj se kam pas edhe premtime të caktuara dhe situata mund të ishte jashtëzakonisht dramatike dhe përfundoj që ashtu siç përfundoi, por çose flasim për fillimin e pra ish udhëcis. Në startun mendoj se ato kanë pas orientim euro integrues, pak a shumë ai nacionalizmi që është pjesë vëmërose, asë strukture, pra është pjesë natyrore e tyre dhe ato sikur kishin nevoj që ate ta shfrytëzojnë edhe pasardhjes në pushtet, dhe fillon me një farë historie, me një farë antike, me një farë pra plasimit të ideve cilët realishën të i kaluara dhe që asociojnë në nacionalizëm. Dhe mande, ajo ishte kyqe që Greqin pra e tërhoqin nga marveshe e përkoshme. Pra si që këtojt, ne kishim një marveshe e përkoshme viti 1995, e cila është shumë e qafë po të lexoni dhe nuk i përmend emrat e shteteve, pra e lidhëm e së Maqedonisë dhe Greqinë dhe thotë, pala e parë e Greqia dhe pala e dytë, pala e dytë është Maqedonia, ne në 11 është që arsot pala e parë, nuk do të pengon palën e dytë, pra Maqedoninë, në proceset e antarësimit asaj në organizatët ndërkombëtare, pra fasi shu është. Me po ka një formulim tjetër, ke dispozitat përfundare, ku thua se të dy palet do të përmbahen që të mos e damtojnë frimën dhe përmbajtjen e kësaj marveshje. Pra, dalja me Aleksandrin e Madh, emërimi i aeroportit, i autostradës, i shumë objekteve tjera, pak shumë plasim një historie, tre ishte provokim për e marveshjes, me shras, pa dalim, se që si që përfundojnë një gjikatën ndërkombëtare e drejtësisë, realisht që se lexoni
pra vendimin e asaj, do shihni se pjesërisht edhe mashmëria mban pretësi se ka provokuar pra esencën për mbajtje frymën e marrëveshjes përkohshme. Pra, kjo i dha shans Greqisë të definitivisht tërhiqet dhe me emrin e përkohshëm mos e përkrah me qenin të ndarësuar në proceset eurointegruese dhe pra atëherë pra filloi kahja nga e tjetër dhe mande u dramatizu deri në atë që e pam në prilin e kaluar. Ndërmjetësi jo KBS Mitjunimit për takimin e New Yorkut ka thënë se nuk do të ketë në tryez në një propozim të ri, por do të diskutohet për propozim idet që janë diskutuar në të kaluarën. A do të thotë kjo se do një në tryez ka pas edhe në një propozim konkret që opinionin nuk din? U me dhe se ka propozimet që këtuara të cilët më njëri interne pra diskutohen dhe është dëshmu në histori dhe në diplomaci se bisedimet që se bëhen në opinion pra para mediumeve dhe shumë apës atër jenë dështuar që startë, që që mendoj se ka edhe propozime, pa dalim se thua se do të ketë shqirtim të ideve të kaluara, por nuk do të ketë propozim konkret, ke ishë deklarata para dikun një avë ose dhe ditëve e zotit një misë, por mendoj se palët internisht të kenë propozime, ose ka pas vesh propozime, kanë dhe do të kenë, po ka disa varianta dhe do të shifë se cila do të kalon për tyre, por mos arrim se ka një vendim në që është paka shumë pjesë e konsenzusit të strukturave politike greke se zgjidhja e çështjes së emrit Maqedonisë duhet të ketë një përkufizim gjeografik. Tash nëse shqirtojmë edhe një propozim i cili duke se kove të fundit të shumë i ekspatuar në Maqedoni e re, pra fjale e re asocion, jo në nocion geografik, por nocion ko. Pra flasin për ko, nuk flasin për nocion geografik. Kështu që a do të keq mangje, a do të pajtohet para greke për këte ose jo, si e shqirtojnë, pra si du të apranon opinionin Maqedoni këtë qështje, është pak vështirë se nuk kemi dhe një analizë shumë dhe i sondazh ma të re në këtë drejtim se për opinionin Maqedonas, cila propozim mund të ishtë ma i kaluëshme. Dhe ishte i epërma, dhe ishte veriora, dhe ishte vardarë, dhe ishte ere, dhe cili pak ma pak i shqetson pra ato emocionet kolektive të cilët jo realitet. Ajo që ishte optimist në gjithë një plans për deklaratën e fundit të Mitjunimit, është ajo që thotë që qytetarët e të dyja vëndeve janë të pregaditur për të dëgjuar ndo një propozim konkret. Jep kjo një shans, jep një sinjal se me të vërtet në takimin e New Yorkut mund të ketë edhe diçka konkrete sa i përket emrit? Po, shka do që themi, me ndeshe... Ta të theksuat se kohë të fundit në opinion te për e shtatua termi Maqedonia e re. Shka do që themi, pra rizikojmë që... Të supozojmë. Të gabojmë. Kështu që nuk besoj se do kush është i sigur se si do tjetë emri për të ndarë, s'paku dhe në këtë moment, se të ndojën 2-3 kombinime. Edhe pse kjo e re pak, si duke të kove të fundit, ma shumë afirmohet, ma shumë reklamohet këtë rrin, por të ashojme të tjetë bashkashtu. Se të duhet kemi në ndryshimat potencova pak më parë. Ndryshim palën greke, pra e cilë është konsenzus, pra duhet me një konsenzus, ndryshojme me një konsenzus tjetër. A do t'jene ato të pajtimi që nocioni geografi të këmbehet ose ndrohet me nocionin ko, si që me kjo njere. Pra me të qështë, për si do që t'jetë, u me të se zgjidhe do t'ketë. Ajo që gjithë kohën pra bombardohet opinioni me informatat ndryshme të saj natyra, është përgaditje opinionit për atë. Dhe interesant se që se marim kaluarën pra situatat cilët dash zgjidhen që ka një shumë dishme dhe politikanët guximtarë të cilët ka vendosë të zgjidhen atë problem për kundër disponimit të opinionit. Pra opinionit shpesher ka qenë pa shumë rasi De Gaulle ku afrnalit për qinde franceze ka qenë kundër dhe një spavarësi i Algjeris, por aja e ndërmer atë apë dhe mbetet përsëri figurë historike. Pra si njerëzit sikur dëshirojnë, pra se pozoj dhe në opinionit në Maqedoni, sikur dëshirojnë
ai problem zgjidhet, por ne nuk e duam këtë ofertë, por sikur duhet ndodhe, duhet gjetë një guzimtar që ta bën dhe ne nuk do ta sankcionojmë atë guzimtar. Dhe unë mendoj, ai që ta zgjidh, pra çështjen e emrit Maqedonis, fjale për kryeministrin Maqedonis, jam shumë i bindur se nuk do të psoj pra politikisht. Shumë përkundër dhe mund të pra identifikohet si një figurë i cili ndeshet me probleme dhe është i gatshëm të problemet i zhvillojë, siç u pa edhe me rastin e Bullgarisë. Pra, një temë e cila gjatë kohë ishte problematike, mundi për një kohë shumë shkurt zgjidhet dhe njerëzit menduan se kush i shka ndodh, ja, u ratifikou, kalu, vazhdon jeta. Do mirë prisi në bile shumë të tash njerëzit që kanë qenë pesimist tash thon po nuk ndodh ka kujo, pa nuk u shem, shteti vazhdon të funksionojë, gjuhën e flasim çaj që e flasim. Zoti Mesela, duhet në opinion edhe më tepër të flitet se eventualisht arritja e një marrëveshje për emrin e ri të Maqedonisë do të jetë në përdorim të përgjithshëm apo do të jetë vetëm në marrëdhëniet bilaterale midis dy fqinjeve? Pra edhe kjo është një temë që bisedohet për sepse shpesh ne këtë çështje trajtojmë në strukturën barazi, pra. Si do të jetë emri dhe u kry? Pra çështja kyçi është kjo që ju e potenconi se është me rëndësi se ai ato të ketë ndryshime të kushtues për përdorim brez. Çka bën me shtetet që e kanë pranuar Maqedoninë me emrin kushtues? A do të përdoret në organizatat ndërkombëtare? A është obliguar, do t'i obligojmë shtetet e treta që të mos do t'a përdorin, që është ndeshet me pra, drejtat e tyre sovrane? Unë mendoj se problemi është dramatizuese, që se shkojmë ta zbërthejmë realisht. Mbi 80% shteteve të botë nuk i përdorin emrat kushtetues në komunikim ndërkombëtar, konferenca ndërkombëtare dhe në organizata ndërkombëtare. Për shume edhe ne nuk e përdorim emrin kushtetues shteteve të bashkuara të Amerikës. Ato po kanë emrin United States of America, ne se përdorim shtetet bashkuara të Amerikës, ose gjua slave, Uedinin e Ameriqke Dërgjave, ose diçka në gjashme. Shqipëria, për shumë emri kushtetusi Shqipërisë dhe Republika e Shqipërisë. Përveç Kosovës, asë kush nuk e përdor. Republika e Greqisë, për shumë, që kemi problemi... Gjithë një shkotë, pra, po në shkurtes. Po në shkurtes, për shumë, emri kushtetusi Greqisë dhe demokracie Elas. Por asë kërkush më botë nuk e përdor atë. Emë dhe nuk e dim, kenem duke ma shumë artificialishtë, thori i kjo, duke ja bashkangjit edhe problemin e identitetit, që për identitet asë kundë botë nuk bisedoha, shpesh analisë ndryshmë të cilët janë kundër ndryshimit të qëshës emrit, jo se janë bindur, thelli e di se nuk janë bindur, por për asë e ndryshme atë, është lukrative, është dhe interesit të jure i veçan, por pak trishtohem kur dëgjojnë se në qëse e ndryshon Maqedonia emrin, do të humbet identiteti Maqedonës. Sikur ai identiteti është do një mall i cili shitet në bazar, ose diçka që mund vjedhet e marrin prej xhepi, ja kemi marrë do kuj dhe nuk ja kthejmë. Pra, harojmë se populli shpesh ka ndejt në jo sundimi, por në sovranitetin e shteteve të fuqishme, për shkak Turqia ka ndejt 5 shekuj tu. Nuk shoh që do kuj i kanë humbë identitet. Pra e kanë popullata, njerëzit, e kanë ruajt identitetin e tyre fetar, kombëtar, gjuhëtar, gjuhësor, kështu me radhë. Dhe a do ta humbim tash kur mjetet e komunikimit pra janë jashtëzakonisht të zhvilluara dhe për një ndryshim të një sintagme të caktuara, unë mendoj se bëhet tragjedia, është vetëm manipulim me realitet. Nga disa çarqet të caktuara maqedonase, po flitet se dal nga dal, Maqedonia po gjendet në një periudhë kur po shtrëngohet nga qendrat e vendimarrje botërore, këtu para së gjithash mendohet për Bruxelin dhe Washingtonin për arritjen e një kompromisi. Bëhet fjalë për ndonjë shtrëngim apo thjesht për një ndihmës të... Unë mendoj se dëshirë e kësaj udhësie, tani që ta zgjidh, çështën e më parë, nuk është shtrëngim, nuk është presion. Presioni më parë kështu thënë se është orientuar shumë nga Greqia. Pra nëse dëshirojmë presionin ta shprehim në numra,
apo në përqindje, lirisht atë 90% e presionit është rritur nga Greqia, ai 10% mund të jetë edhe nga Maqedonia, por Maqedonia ka nevojë të zgjidhë problemin, jo për shkak Greqisë, jo për shkak bashkisë ndërkombëtare, për shkak të vetit, sepse u pasë humbja e kohës sa mund të kushtoj. Gjithë ato patriot, thojza të cilët thiren patriot, se nuk ndryshojmë emër apo asnjë gjë, ne dëshirojmë ta ndrojmë këtë ndërtim, sikur harrojnë ta përmendin se 1/3 e popullsisë u shpërngulën. Edhe Maqedonë dhe Shqipta, të cilët pra nuk kanë kushte elementare, të ma gjitha to që janë marrëdhënie pune me rogën të cilën e sigurojnë, është e pamjaftueshme që të sigurojnë një jetë elementare dhe janë detyruar të shkojnë në perëndim. Pra, kove të fundit kemi njerëz që lëshojnë punën dhe shkojnë në botën perëndimore. A ne flasim për identitete, për patriotizma, për kur gjo që në sens, pra, përmbajtje është jashtë zoologjike, pra, shëndosh. Pra, këte struktura që menaxhojnë tani me shtetin janë vetëdijshme që Maqedonia definitivisht pra duhet këtë problem të zgjidhë, të integrohet në sparin me rrëthirjen në NATO, të startojmë bisedime me Unionin Evropian, të mundësohen pra investimet, nëse bëjmë një krahasim të shteteve të cilat janë antarësuar në NATO, duke përfshirë edhe Malinezi, Shqipëri, Bullgari. Pra, një vit përpara, para antarësimit dhe një vit pas antarësimit, dikun 3.4, pra 3 herë gjysë shtohen investimet nga jashtë. Rekordo Estonia, e cila 11 herë ka shtu investimet nga jashtë, një vit pas antarësimit datë. Pra ne duhet i këthemi zhvillimit, duhet i këthemi egzistencës reale, pra. Jo gjithkon, pra shpërlajmë një patriotizm, unë shë a thonë, lirisht të rejshëm, a kurse realisht jeta pra devalvohet deri në fund, njerëzit janë detyruar të largohen dhe do të na mbetet këtu vetëm monumentet, statuet e ndryshme, të cilët mund të harrojnë identitetin e disa. Viti 2018 u vlerësua sidomos nga politikë bërja vendase si vit i ndryshimeve. Kur thua ishte vit i ndryshimeve, para se gjithash ishte parënsysh se Maqedonia është e vit kur Maqedonia definitivisht duhet të rikthehet rrugës e eurointegrimeve. Por për të bërë një kthes në histori, duhet investimi vërtet. A është një investimi vërtet edhe angazhimi për zgjidhjen e çështjes së emrit, si një ndër kushtet kryesore për antarësimin e vendit, si në NATO, po ashtu edhe në Bashkimin Evropian? Maqedonia vetë, ose udhëtësia e kaluar është fajtore për atë që emri u bë kusht kyç. Realisht pra Maqedonia po të kishtë vazhdu udhëtësia e kaluar, pra që menaxhohet me shtetin dhe qeveri, me një farë komunikimi pra të balansuar politik me një fjallor, pra të balansuar, mendoj Maqedonia 2010-2011 do të ishë antare Unionit Europian, kurse 2-3 vite më herë do të ishë antare NATO-s. Ta që do këshim një situatë krejt ndryshën në aspektin ekonomik, vetëm ta krasuem, Malizi ka që shumë brapa. Malizi vitin 2007, praktikisht oficialisht shpallë shteti pambaru, dhe ekonomikisht që ndrote dukshën pas Maqedonisë. Tani pra kemi rrogën mesatare dhe kun 650 euro, që është një ecje shumë e madhe në drejtim. Qojmë Bullgarinë, cila pra viteve 90 kishte standart 4 erë matullës e Maqedonia. Tash është në të i kalim si për, sepse shtetet pra përveç investimeve, jemë shqizrojnë fondet fuqishme pra, format ndryshme të fondeve të Unionit Europian dhe bashkë me investimet, teknologjit e ndryshme, një uri, njerëzit ullëtojnë atje, pra marri një uri ose teknologji gjysën të përdoru e investojnë këtu, pra ke ecje dhe levizike, ne kemi një paralizë serioze dhe ajo u pa që reflektohen një sferë të jetës. Shu që nuk shë a thanë se është qmim kjo që duhet bëhet, po është imponim i joni si interes vital, jo imponim i jashtëm. Pra Maqedonia, shkojmë të kthehemi pak, po të kishte qene balansuar a udhëtësi e kaluar, me siguri që këto procese diket do të kishtë kaluar, bile nuk jemi sigur se emri a do të shtroheshen, a do të shimet ad hak, a do shë 50 vit të ashme, por asë njerë nuk do të shimë dramatizuar. Si që dhjetë Maqedoninë, pra flasë për 2004-2005, filloj Britania e Madhe
në bilateral, pra ta firmemin kushtetus. Filloj edhe Gjermania, kemi një vendim të Bundestagut Gjermanisë asaj kohë. Pra, sikur Greqia ishte knockdown, kështu që bashkësia ndërkombëtare akuzot e Greqinë se një shtet i vogël që s'ka kapacitet as ekonomika, as ushtaraka, as real që pra ta rrezikon Greqinë, nuk është pra e akseptueshme ajo që bëjnë grekët, dhe duke se grekët ishin defanziv total. Por emërimi i pra, që është provokimi i përgjithshëm, emërimi i aeroporteve ndryshme, i antikës, e bëri u dha drejt grekëve, që thirrën, ja, atët që ne bisedonim gjithkohon, ja ta shqyqonin në vepra dhe ndodhe e që ndodhe. Tani pra, ne nuk kemi alternativ tjetër, pos që të zgjidhim për shkak tonë, jo për shkak të Bruxelles, jo për shkak të Washingtonit, po për shkak të rinisë tonë, për shkak të popullatën se cila dëshiron jetë pak a shumë pra, elementarisht humane të kalon. Zoti Mersel, muaj janar dhe shkurt është janë vlerësuar si muaj kyç për punën e kuvendit. Kuvendi në këtë kohë duhet të tregoj një kapacitet demokratik. Kur them kapacitet demokratik, sa i përket zbatimit të reformave, por pse jo edhe të gjetjes së zgjidhjes së emrit, që do t'jenë plotësimi i kushteve kryesore për marrjen e datës për fillimin e bisedimeve për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. A është kjo mundësi që nuk guxon ta humbë Maqedonia? Po, tash kemi projekti 369, pra ka një lëvizje, ajo mund të jetë me dinamik akoma më të madhe, pra me të sigurt ka një plotësi në segmente të caktuara dhe duhet bërë diçka që pra tu jepet frime aty ku kemi stagnim të caktuara, se ne jemi mjeshtër, për shembull, që ti në aspekt formal e juridik miratojmë ligje të caktuara, për të cilët e kemi sikur problem të implementojmë. Pra te ne nuk është problemi i ligjeve që a bëjnë ligjet apo nuk bëjnë, a janë kualitativ apo nuk janë kualitativ. Ligjet janë relativisht mira, por implementimi i tyre ka ngjecë në kaluarën dhe si duket bazë të inercionit janë mësu njerëzit, duhet pra një kohë të kalon, të mësohen se ligjet janë për të implementu, nuk janë për zbukuru. Diçka që të na duken vizuelisht bukura, po duhet të implementohen, zbatohen dhe të respektohen. Dhe mentaliteti balkanik, ne nuk mund përjashtohemi për atë mentaliteti, pra kërkon në ligjë do i zbrastin, pra, sikur dëshën të ishë manget ligjit, dhe gjithëherë nuk shkon drejt ligjit, por do një plasari që ta gjenë dhe ta shmangë ligjit. A mentaliteti përëndimor është ai i cili, pra ne jo rastisht, pra bota përëndimore kanë ma pak ligje. Për dallim, pra ne dhe vendet tjera balkanike kanë shumë ligje. Pse që duhet i mbyllim plasaritjet, pra duhet të mbyllim gjitha anët që njerëzit mos kënë ka ikin, a më përëndim ai nuk ka nevoj për shumë ligje, se dhe ajetës në drejt ligjit. Britania e Madhe nuk ka kushtetutë, dhe ka kushtetutë pashkruar, por britanezët shkojnë drejt kushtetutës, drejt ligjit, dhe nuk ka nevoj për shumë ligje. Pra neve shumë ligje kemi nevoj, shpesh mangemi që ti implementojmë apo të ti respektojmë, dhe kjo problemi mental për i kulturës politike dhe i kulturës juridike, i cili duhet ndërtohet në fasa ndryshme, por jo si qeveria duhet jetë pasive në këtë dhe. Pra, edhe mediumet, edhe shoqërit civile duhet ndikojnë pra paka shumë në dinamizimin e ngritjes e kulturës juridike, pra të njerëzit, por duhet pranuar se në kushtet vështërsive, serioze, ekonomike dhe sociale, është shumë problematike të kemi një funksionim të sundimit të së drejtës që parim themelori i sisteme juridike në botës përndimorë. Bashkimi Evropian dhe NATO-ja nuk importojnë konteste. Kjo nuk kupton se kontestet ndërfaqësore duhet domosdoshmërisht të zgjidhen para aktit final të admirimit të çdo vendi që është kandidat për këto struktura. Në këtë drejtim, a është hap i qelluar i qeverisë reformatore aktuale në vend për përmirësimin e dukshëm të fëqinësisë së mirë? Këtu para së gjithash kam të bënë me nënshkrimin e marrëveshjes për fëqinësi të mirë me Bullgarinë, po pse edhe intensifikimin e negociatave me Greqinë? Parim themelor është që problemet cilët i keni nuk mund t'i ashtoni, pra, klubit të bashkimit e Europian, apo të unionit e Europian.
atëherë pra vetëm keni transmitu problemet që i keni, keni transmitu me i qendrë tjetër. U mendoj se jemi i klub që dëshirojmë ne të antarsohemi në qëse jemi pak problematik vëshirë se të nga pranojmë, sepse ne me atë që jemi problematik vetëm që mund të adamtojmë atë klub. Flasë për klubet njerëzve qyetarë, mos him tash në raportin e shtetëve që janë shumë matë komplikuara. Pra, një ndër parimet themelore, si që djetë ma pare, pra që është komisari për zgjerim, tani komisari për majdhënje fqisive. Pra, emrohet drejt për drejt, është sinjal, pra nuk është vetëm ndryshimi, vetëm formal, është sinjal serios i vendeve të veshën i Balkanit për një mosë, ju duhet të antarësohi në Unionin Europë, për para për kështë duhet të pastroni gjitha mos marveshë që kënë me fqinë. Si që gjithë për shumë edhe Greqia, edhe Slovenia dhe Kroacia, që këshin problemi me detin teritorial, pra, para për aki shumë morën vesh që problemin të zgjidhin për mes arbitrajë dhe mande Kroacia u antarësu dhe tash presjoni shumë i fuqishot i që unë mendoj se mueve të afrë dhe ndonë, do të ndeshët Kroacia me presjoni shumë fuqishot që ta respektojnë vendimin e arbitrajë dhe do të ndoshë shumë shpejt. Pra, edhe Maqedonia është pjesë asaj, pra problemin do t'i zgjidh dhe mande mund të antarësojmë klubin e Unionit Europian apo të NATO-s, ku nuk do t'i marim problemet dhe bagajin e vjetër, por duhet t'jemi pra prafesish vtido problemet me fqinjet, pra dhe mos eksportojmë probleme adje, por të eksportojmë realitetin tonë, vlerat, ashtë sa i kemi. Kryetari i ri i VMRO dhe Pëmanes ka premtuar konstruktivitet në zgjidhjen e çështjeve të rëndësishme për eurointegrimet dhe ka kërkuar me këtë rast konstruktivitet të dy anshëm. Çka nuk kupton këj konstruktivitet i dy anshëm? Po, e ka vështirë tash në të fi në strukturën e ti mentale, se çka ka mendu, por mendoj se deklarata që i jep, realisht, pra, ka një dozë të balansimit, për dalim prej ish liderit, pra, ta shofin sa janë sinqerta këto, dhe shifet në tashmin e afrët, që se shkohet në referendum, dhe pse mund të bisedoj me këtë qështje, po, kështë në absurde qështje e referendumit në situata kur janë shumë dishme, një loj si njerëzit të parashurojnë pyjtja, a dëshurojnë tjerë një pasanik, ose jo. Dhe nuk mund priti përgjie jo, me sigurise, 100% do të shumë po. Pra, do një tjerë gjallë, ose jo, dhe keni po, jo. Po, zëtë dhe se, ne do të ndalim edhe më konkretisht sa i përket e referendumit, se një referendum kërkohet edhe nga pala greke, por kur jemi të opozita, përfaqësues të qeverisë së Maqedonisë disa herë kanë përsëritur se në negociatat apo në zgjidhjen e çështjes përfundimtare të emrit, duhet të përfshihet edhe opozita. A ka opozita kapacitet? Për të marrë përgjegjësi për zgjidhjen e këtij problemi. Unë mendoj se janë me një provim historik dhe nëse dëshirojnë ta rikambin partinë e tyre e cila ka përgjegjësi serioze për gjithë avarinë që i ndodhin Maqedonisë në 10 vitet e kaluara, ato do duhet pra seriozisht ndryshojnë shumë shka nga brenda, inkurajon fakti të cili jo vetëm që unë bilateralisht kështu në mënyrë shoqërore të bisedoj me disa prej tyre, por ato janë shpesh edhe publikisht thanje të cilët thonë se partia e jon, pra flas për ata që flasin, partia e jon ka bërë gabime në rend parë për shkak të hudhjes së opsionit propermimor dhe pra zhvillimit një nacionalizmi provokues ndaj shqiptarëve. Edhe njëna ka qenë gabim, edhe qita e gabim. Te, pra, shof, sa ma shumë diskutohet në kuadrët vëmëros nga personat cilët e në pjesë e sajë, dhe ajo inkurajon dhe besë që udhësia e re do duhet, që se mendon se duhet vazhdojnë me të vjetër. E vjetra e pak se ku e soli atë parti. Aj, bile edhe, si ku të shqeqen si problem, ingusht partijak, apo interes ingusht edhe në atë aspekt, pra nuk është profitabile, pra provokimi i bashkisë ndërkombëtare, provokimi i proceseve eurointegruese dhe nacionalizmi provokues ndaj një popullate cila është e rëndësishme në Maqedoni. Dhe mendoj se pak a shumë ki leksion që e gjeti ish udhëtësinë vëmëros dhe përmes, dhe shërvesi si leksion pozitiv, pra, për këtë udhëtësi e cila duhet largohet edhe për njërës edhe për tjetës, pra edhe për provokimi i bashkisë ndërkombëtare,
orientimit, integrimit dhe orientimit propërendimore dhe nacionalizmit antishqiptarë të cilë gjithkohon ato ushqenin. Unë supozoj pra se ato këtë ndryshim do duhet të bëjmë, përndryshe do të stagnojnë dhe do të jenë margjina akoma më të mëdhaja. Pra, margjina akoma më e madhe tashmë margjin politike dhe atër do të mundësojnë kësaj strukture që vazhdojnë pra pa kontrolu të menagjon me shtetin, gjë është e damshme dhe ashtu, pra pa opozit fuqishme, nuk mund të kemi pra pak a shumë balansim pushtetit dhe kontrol pushtetit. Naturalisht shpesh është i prirë për këtë përdorime, pra. Por këtu është opozita mediume dhe shumë segmente qera që të do këtë përdorim duhet të nxjerrin në opinion, në shesh, në mediume, pra. Po, tek disa parti politike Maqedonase ka qëndrime radikale sa i përket të çështjes së emrit. Tu do të kisha përmendur përfaqësues të së Majtës, të cilët thonë se janë kundër ndryshimit të emrit dhe kundër antarësimit të Maqedonisë në NATO. Sa këto pengojnë në zgjidhjen e problemit të emrit? Unë mendoj se nuk është pengesë, por mos e ambient demokratik. Pluralizmi atë nuk kupton, pra nëse gjithë mendojmë njësoj, atë s'kemi bërë kur gjë. Por besoj realisht, pra, është fjala për strukturat politikisht marginalizuara dhe nuk besoj se janë profitabile orientime e tyre anti-integruese, sepse opinioni është i bindur, pra, shef në shqinsin, me afrët dhe të largë, se integrimi është interesi përgjishëm, pra, interes qytetar, interes zhvillimor, interes i gjenerateve të reja, por nuk jam adhurues si pra i idejës që duhet satanizuar, apo fenduar, këto, apo priashtuar, fundi ambienti politik, edhe më një familje ku jetojmë të kush mund mendon ndryshe, pra është një mendimi tyre, nuk duhet gjithërë të brengosemi shumë, pra të përdojmë luft të argumente, luft të fakteve, të dhanave, cilët pra të dëshmojnë para opinionin se cili është një një opcion dhe përparësit e njënit e opcion dhe cilët janë dopsit e tjetit e kështu me radhë. Por edhe në Greqi nuk është situata për të lakmuar. Si pas hulumtimit të agjensisë Mark, 68% të anketuarve janë përgjigjur negativisht se në emrin eventual të rritë të fqiut verior të qëndroj termi Macedoni. Po, atë dhe potencova, pra, pak ma herët, në që se njerëzit u parashtroni në atë formë pyetjet, me sigurit të të mërë një rezultatet dramatikë. Dhe në që se nuk e njef një situatën mirë si duhet, atërë thoni, po pëse ti përkushtoj mi zgjidhës, kur aqë shumë kundo shtalë. Por nuk është ashtu. Më jemi sigur të dhe në Greqi, opinioni është lodhë dhe dëshiron të shpoton nga kjo, por nuk dëshiron të vetë, pra të shtjarohet dhe tjetë pjese asaj ndimese. Pra ndaj këtu paka shumë personalisht nuk e madhuru si referendumeve, që ja mund provokon edhe referendum pjesën greke, atër vetëm se kemi komplikuar situatët. Fundi-fundit, pra, qytetarët kanë zgjedhë struktur, udhëheqësi, dhe ajo udhëheqësi që ka legitimitetin e vetë duhet merë përgjegjësi për gjithë e problemet, kush e sa nxehtë të jenë ato, kush e sa ndishme të jenë, kush e sa emocionale të jenë, obligimet që të zgjidhni atë, pa marë prasish pasojat të politike që mund t'i kenin tashme. Sëve që është e rejtingut politik është variabil, është, pra, shpesh fluidës. Njerë mund t'keni rejting dobët, masa mund pra t'u shqyqon negativisht për një veprim që e keni ndërmarë, bas një kohë do shofë se aj paska qenë pozitive dhe gjitha e përkthehet në profitabilitet politik. Një ditë para fillimit të negociatave midis Maqedonisë dhe Greqisë në New York, presidenti grek Pavlopoulos ka dalë me një deklaratë në të cilën thuhet se Greqia do t'i mbështet aspiratat e Maqedonisë për antarësim në NATO dhe BE, vetëm në rast se kjo e fundit, që do thotë Maqedonia, do të përcaktohet për një emër me të cilin do të respekton të historinë, kufit dhe nuk do të shkakton të irredentizëm në Greqi. Se dhe të këpala greke kemi shumë deklaratat të përfaqësuese, po të qeverisë, apo të ministrive, me shumë deklarata kontradiktore. Po, mos harrojmë se tash është pak a shumë lojë e pozicioneve. Pra, çdo njëna palë, si kur instonë të i forconë pozicionet, sa ma shumë që afrohet zgjidhja përfundimtare, që shpesh për shumë, kemi deklaratat kamenositi, i cili thotë se
Pra, pjesë e koalicionit qeveritare, publikisht disa herë ka potencuar se nuk është i gatshëm pranon zgjidhje e cila fjalën Maqedoni do ta ketë. Por nuk jemi sigur se ajo është qëndrim shumë i prehët i tij dhe nuk jemi sigur se ndoshta nuk ka edhe loja politike për pozicione, pra ju thuni këtë pozicion që ta marrim diçka më prafër asaj e kështu gjashme, pra kjo është tash lojë pozicioneve, lojë pak a shumë lojë nervash, por gjithë në të vedishë se gjithë e do mos do duhet kjetë. Zoti Mersel, se i përmendëm disa herë referendumin, nga Maqedonia është paralajmëruar dhe është thënë se duhet të ndryshimi i emrit eventual duhet të dalë në referendum. Nga disa përfaqësues të qeverisë greke po ashtu thonë se edhe në Greqi duhet të organizohet referendum. Parashohet një pyetje e thjeshtë. Nëse palët negociuese arrin ndonjë marrëveshje për ndonjë emër konkret, dhe nga ana tjetër organizohen referendume si në Greqi dhe në Maqedoni dhe ato dështojnë, atëre çka bëhet me këtë zgjidhje? Atëherë kemi një situatë pak atëherë mund mbrim deri në absurd. Pra, çdo kush që ka lexuar diçka për referendumin, pra definicioni elementar i referendumit është se është mekanizëm më demokratik, i drejtë për drejtë dhe demokratik. Por në sen që se analizojmë referendumin, jo gjithërë është ashtu. Shpesh referendumin mund të jetë pra mekanizëm i autokracisë, bile mekanizëm i një diktature. Pse? Sepse politika pra nuk kupton balansim të interesa, nuk kupton kompromise. Pra dy palë të cilët kanë pozicionet e veta biseduese, pra i parashtrojnë kërkesat e veta dhe dikun të arrijet nga mesi. Logika vin-vin, pra. Që të dija gjoja fitoj diçka, po të dija humbin edhe diçka, mbri me një fara balansim. A, të referendum nuk kemi balansim. Pra, logaritin që se vin rezultati referendumit 49% me 51%. Atër, shka kemi bërë? Pra, që se ka humbë 29%, pra, 29% s'ka fitu kujha, kanë humbë krejt. 51% ka fitu krejt. Qa kemi një ndarje serioze që nuk përkon me demokraci. Demokracia nuk kupton balansim. Ti balansojmë gjithë pra interesat, kërkesat, sektuara dhe çdo kusht ketë përfiton diçka nga ajo. Pra mos ketë humës shumë dhej dhe mos ketë fitus shumë dhej. A referendumi bashkë kundër dhe ne bërë. Pra kemi fitus absolut dhe humës absolut. Pra ne nuk jam adhurusi i këtive formave dhe mandaj që potencioni. Vesh që mund shkakton pra situata absurde të cilin mandej nuk mund t'i zgjidhi. Që ose e analizoni referendumi me Brexitit, i cili se duke pak shtrohet mënir, bile inicuat mënir jo serios, edhe ato cilët e ka inicu, ka mendu se nuk e kam prit këtë rezultat. Pak a shumë kampanja zhvillu mënirë kaotike, pa argumente se qka fitojmë dhe qka umbi, duke përshqie që është një investimeve, doganave të mundshme, shumë segmente shpëngulljes bizneseve cilë diferigohen vendosjes doganave në bashkimin e Europian, dhe më ndenë ndodhë një kaos dhe shumë njerë cilët kishin votu, për nëse kemi ditë se këshu është, për që nuk kishin votu. Edhe tash për shumë bëhet një analize duke para një mujve ishe, një sondaj, pra shumicët dhe musit të shumë të kthehe, sërishtë. Për dhe referendumi është një qështje fluide dhe udhje e përgjësisë në opinionin cilë nuk është informut për problemet reale, për nuk mund të barën e përgjësisë të akthejmë të një banor ose të gjithë banorë cilë kanë problemet eksistenciale të ngarkuara me shumë qështje dhe ne të themi, ne s'kemi guxim dhe energji të zgjidhim problem, urtorën ju zgjidhje. Mendoj se është gabime dhe nuk është bile edhe fair, nuk është edhe në aspekt moral pak a shumë edhe etik nuk është në rregull. Pra, duhet merr një përgjegjësi, qoftë me gjitha konsekuencat që mund ndodhin tashmë, mund edhe pak a shumë ndjedhjet e ashme të thoni për asaj, po çfarë janë lojë natë politike. Por ta shohim se çka do të bëhet, unë mendoj se që se bëhet një referendum pa përkrahen shumë të hapët të vëmëro të përmënes, nuk besoj se ai referendum do të ishte sukses. Po shpresoj se edhe sikur ndodh eventualisht referendumi, shpresoj se një konsenzus do të jetë i nevojshëm dhe unë pres që ndodh.
Kisha ortodokse greke ka një ndikim të madh në politikë bërjen e Athinës. Ditë më parë, kryeministri grek Tsipras u bëri thirrje klerikëve që të përmbahen sa i përket të deklarimeve për zgjidhjen e çështjes së emrit. Mund të ketë këtu edhe ndonjë implikim plus tek pala greke sa i përket të kishës? Është vërtetu se grekët përgjithsisht jo se janë një popull jashtëzakonisht fetar apo religios, por realisht sikur kisha ka pra një faktor, një pozicion shumë të rëndësishëm. Bile dhe situata e Kiprës në të kremi 30 ditë për para, Makariosi, kur menaxhonte me Kiprën, është një prift, pra, i cili është zgjedhur vetëm për shkak se është një prift i famshëm, jo se një politikan i cili duhet të udhëzojë dhe të zgjidhë problemet e shtetërore, qytetare, kështu me radhë. Mendoj se elementi fetar është prezent, është dominant, por për sëri unë mendoj se pak a shumë më tepër kjo është e koordinuar me qeverinë aktuale, sepse nuk shpresoj që ato prisin janë krejt analfabet, pra, gjithëm të informua se që ka ndohë, për shumë realitete. Unë mendoj se ma shumë lufta bëhet për pozicione, pra, gjdo kush e din se, pra, marveshët të ndohë, qofte edhe një gram plus të jekin nga ana jo, është pozitive për ne. Ajë luftë është legjitime, është normale, edhe pjesa e maqunisat e si duket e bënë, dhe të shofim se si do të përfundohet. Ministri punëve të jashtme i Rusisë, Sergej Lavrov, ka thënë se çdo emër që do të pranohet nga Greqia dhe Maqedonia do të jetë njëkohësisht i pranueshëm edhe për Rusinë. Zoti Merzel, cili ka qenë qëndrimi apo përmbajtja e Federatës Ruse sa i përket në përgjithësi zgjidhjes së kontestit të emrit midis Maqedonisë dhe Greqisë? Mi, ajta pra shëmpyjën e dhe këshu. A mundet qëndrimi i Rusisë tjetë se ju mund mere i vesh dy shtetët lidhe me emrin, ne nuk e pranoj. Pra, mendoj, logjika e daljes me deklarase, si do të mere një vesh ju, ne do të pranojmë, është deri në fund jo logjike, post që ka një mesazh politik drejtuar qeverisë maqedonisë, me çrast dëshiron të thosë se atë që ne ju kemi njohur me emrin kushtetues nuk do të vlerë më aty gjë. Pra është pjesë pak a shumë pak naqësis të yre me orientimin proper një motu dhe si stanishme, dhe ato që vetëm që qojnë signal se emri i marveqës, jetë pjesë marveqës, do të përdoret edhe nga Rusia, që pra a priori përjashtojnë atë që Maqedonia e ka njohur me emri kushtetues dhe ta përdorin atë emër. Pra një sankcion, sankcionimi të yre, orientimi proper një motu të qeverisë maqedonisë, por nuk mendoj se do tjetë edhe ajo tragjike në që se pritet për shumë vendim që do të apelohet, unë mendoj që nuk do të obligohen shtetet e treta dhe organizatat ndërkombëtare, por do të apelohet në shtetet e treta që ato ta akceptojnë emrin i cili do tjetë pjele e marveshës dy palve, por ajo nuk do me thanë se mund të imponohen qëndrim. Palët shtetet e treta mund të vazhdojnë me i farë forme të komunikojnë me emrin kushtetues për parë, ose të akseptojnë ndryshimin e ri, por nuk ka formë drejtë ndërkombëtare që mund t'i obligojnë. Lidhur me kontestin e emrit vizavi me procesin e zgjidhjes së këtij problemi, partitë politike shqiptare në Maqedoni në vazhdimësi kanë reflektuar racionalitet, vendosshmëri dhe përkrahje për zgjidhjen e kontestit. Çka nuk kupton kjo, zoti Merzel? Unë mendoj se pala shqiptare ka qenë jashtëzakonisht korrekt, pa dallim të ndryshimeve, dallime politike, faktorëve ndryshme, partive të ndryshme. Realisht kanë qenë korrekt sa i përket sa çështë dhe nuk kanë provokuar ambientin duke e dëmtu procesin, sepse shumë lehtë ka mund për shumë ndonjë strukturë politike me qëndrime bombastike. Me shfras pra i prishet dhe pozicionet e brendshme dhe mundësin e zgjidhes edhe acaron mardajnë dhe retnike, me ndërse ka të regu një pjukuri shumë mirë pra pala shqiptare dhe qytetarë, falë qytetarëve, cilët pra si duke janë zgjuar pra nga jo se gjithër duhet të servohet nga strukturat politike nalë dhe që shu duhet të jetë dëgjushëm, për kundrazim njërës i sikullin të mendojnë me kokën e vete, gjikojnë pra të nëzën dhe ato qëndrinit i plasojnë publikisht, shu që
opinioni shqiptar sikur pra këtë drejtim ka një mirëkuptim, pra që mirëkupton gjendjat e popullatës bashkëqytetarëve të tjerë pa popullatës maqedone dhe besoj se nuk bëhet vetëm si politika, por realisht njerëzit kanë një konsiderat nga emocionet kolektive të bashkëqytetarëve të tjerë dhe ato i respektojnë dhe është shumë mirë, i tregojnë një qytetërim pra të jashtëzakonshëm dhe këtu meritojnë lavda. Për dallim nga politikanët, ditëve të fundit ka disa prononcime të historianëve shqiptar, të cilët vlerësojnë se pa përfshirjen e drejtë për drejtë të shqiptarëve në zgjidhjen e kontestit të emrit, kjo zgjidhje nuk është përfundimtare dhe se në të ardhmen mund të ketë pasoja. Për çfarë pasoja mund të bëhet fjalë, zoti Marcel? Po nuk e di unë për çfarë pasoja ato. Aspekti historik tash realisht ne duhet të dimë pra se interes vital shqiptar është integrimi i Maqedonisë, edhe shqiptar, integrimi i Maqedonisë në proceset eurointegruese dhe lidhja natyrore e partneritetit me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çështje vitale e jone. Gjithçka tjetër është teknik. Çdo kush i cili e pengon këtë, pra pengon interesat vitale shqiptare me partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çdo fjalë e tepruar mendoj se Zoti Marcel, krahas fillimit të bisedimeve nesër në New York, nesër mbrëma në Maqedoni do të qëndroj për vizitë dy ditore dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg. Çka mund të pritet, çfarë mesazhi nga njeriu i parë i NATO-s? Unë mendoj se ai do të mbajë një fjalim edhe para parlamentit dhe do të presto çon mesazhe të jashtëzakonshme drejtim të saj se pranë NATO-s është gatshëm që Maqedoni të qonë thirje, pra Maqedoni si antare, ma dhe me siguri do të pason që është e ratifikimit, pra është një procedur, por ardhe e ti, pra dëshmon se lidhja o për zgjidhja e kontestit me emri me Greqina shumë afer, pra dhe dëshiron pra ka shumë të jep një vrull, të jep një opinion, të jep për kraje pra ambientit politik dhe mendoj se ajo është dëbëjshme. Javën e ardhshme fillon punimet edhe forumi botëror ekonomik në Davos, ku pritet edhe takim i mundshëm i kryeministrit Zaev me homologun e tij grek Tsipras. Jeni mendimi si dhe vlerësimi juaj më duhet të rritet niveli i bashkëbiseduesve? Mendoj se da shumë më herët kjo çështje. Fundi-fundit të kishim kontakte të regullë të nivel të ministrave, të zavens kryeministrave, edhe kryeministrave, por edhe shefave të shteteve, pra ku do të kryosh një mirëbesim, shumë shka do të shme ndryshe. Pra vetë, pra qëndrimi në gjokush në gropën e vete, edhe kryimi një tamponzone shumë madhe, mandej etiketat e ndryshme, diskvalifikimet e ndryshme, pozicionet e caktuara e kam bërë të vetën, dhe unë mendoj se një takim i tillë mund të jetë vetëm pozitiv dhe me siguri se nuk do të jenë ato të cilët do të japin vull për përfundimin e bisedimeve në atë takim, pra fundi-fundaj do të jetë për opinion, për një relaksim të opinionit, shohim se dy njerëz mund të takohen, përshëndeten dhe do të përqafohen dhe ajo është një mesazh pozitiv të relaksimit të ambientit. Zoti Mesis, edhe në Greqi edhe në Maqedoni. Po, si në Shkup, po ashtu edhe në Athinë, po liferohet një datë, po flitet për një mundësi që dikun para Pashkëve, që nuk kupton 8 prillin e këti viti, të gjindet një zgjidhje përfundimtare për kontestin e emrit. Jeni optimist se deri në këtë periudhë mund të ketë diçka konkrete sa i përket përfundimit të negociatave? Nuk ka përgjigje absolute, pra, se do tjetë në këtë formë apo në atë formë, për unë jam shumë i bindur se zgjidhje do duhet të ketë. Në pjesën e parë, pra, të vitit, sepse atë pra kemi 6 mujoshin kur Bulgaria, pra, udheq me Unioni Europian, atëre kemi, pra, çështjen e samitit rreth Sirijës për antarësim në NATO, atëre kemi qëndrimin për startim të bisedimeve për antarësim plot
në Union Europian dhe mendoj se këj 6 mujor nuk guzon të lëshoa dhe besoj se gjithë janë të vetëdijshët edhe pala greke edhe pala e Maqedonisë, se kjo domosdoshmë duhet ndodhë. Në që se nuk ndodhë ajo, praktikisht do të ndeshim me një situatë krejt të re dhe diçka, atë mund të asocion se shumë çka do të kthehet prej starti, do të humbim një kohë shumë madhe, pra shumë gjatë, dhe nuk isha dash asë në ndër të amendoj se nuk do ndodhë. Zoti Mercel, ju faleminderit që ishit musafir në argument. Faleminderit. Shkues të nderuar, ndoqët emisionin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.